Spiace es la acción de intención de poca cosa de pasión. Un andado. Me han dado. Filimi që e këtë të borë një mindarë, në bashkë. Ne harojmë që kemi qenë bashkë. Ne kujtojmë që kemi qenë darë gjithmonë, sepse Serbët kanë bërë një zhurmë fajt madhe, Kosova të rjetën ka qenë, Kosova të rjetën ka qenë me Shqipërinë bashkë. Dhe ne e lamë, ne kemi bërë një intelektuale të tamë, sa po imbrojtë, atë është nuk do t'i imbrojtë. Kanë bërë një shkurë. Në të ndarje, gjithë me të bashkumë, në të ndarje. Përse, në shka për në hanë, në kërë bëtë në shka. Ne, gjithë dhe ka në ka ndarë, në ka fëmë në formë, në të thotë shkrimtari, ca këndë sërbe, ca gra sërbe që vajtonin shumë bukur, ca balada për luftën e Kosovës, ja është zakonisht të bukura, dhe të pranoshka. Dhe të mos jemi në kështu, për s'pus në kërra. Ata ka një bukuri për shpërndanë në bërë. Sa që bërë një propagandë 100 vjeqare për të treguar se Kosova, s'ka qënë kur pjesë e Sërbisë, dhe e kësë rëfinë. Do thoni, u është e mundur një gjithë, një shpegim pak poshtënosa. Kjo është absurditet, për shumë. Kjo është dhe tragedia dhe tragedia. Ata i mbushën mëndjen të Evropë. Kosova ka kemë të vetëra, po ne, me ti të që kam dashur të bëjmë në fillim në Shqipërinë. Kam dashur të bëjmë prekitetin e Sërbisë për Izraelit. Por ti mbushën mëndjen të vetëra. Tu që tjenë rajon. Në më dhe, që farë marzira nuk kanë shkuar. Nuk e bënë, sepse, dhe që të këtha me njeri që kujdet, mos i shafë Shqipërisë dhe sa është 20 km? E arim topat e zotë, arim të atë. E dhe si duke. U trëmbë. Po, u trëmbë, së trëmbë. Parimish kësu ishte, vëtë topat tjetëri dhe të arim që e qytetik. Ndodhë me vëtë një kundi, topat të arim të kritë të dhja. Po, që ndodhë. Ka që fort ka që kjo? Ka që një propagandë histerike e klasit parë. Gjithë filloj pra me këto këndë sërbë, shumë të bukële, dhe një Gjerman i madhë, Goethe, në ishte nga parë, që i qmoj shumë, që ja qoj një redinda sërbë, po të bëjmë në thoi za, Buk Karadzic, ishte një poshkër, një një sërbë, nuk ja qoj me të keqë, si shumë të këtojnë të shumë. Për kundrë të të imali gëtë e që koni që bërë në Balkanë, dhe e qojnë të në sërbet të e posit kësorë. I ka qojnë për qudi dhe këngë shqiptare. Për qudi dhe baladë shqiptare. Nuk ishte pravë në një dhe zhaketë. Bukra, gjithë të kemë, qepë dhe nëndë. Më pas e gjithë kjo u trumbetua një vëmëndi e jashtë zakonshme për të tërë. Për teori, u kryu e gjithë, u adaptua e gjithë epos i vjetër, se s'ka t'ilë shovinizmë. U adaptua si një makinë shoviniste e kundë shqiptarëve, u shpërnda nga gjithë anë, ma gjepë si intelektualit e Evropës. Dhe ende sot, është e faqartë puna e djetit Sërbimin, dhe kohët e fundit, para 20 vjetë, kulmën e masakrëve, këj libre kanë trajtuar gjersi, doli dhe teoria, që një vetëm djeti, po edhe kurora e Kosovës, është sërbë, Skënderbeu sërbë, nuk është e tjeshtë, që doli sërbë një këtë Skënderbeu. Në fillim, nëna mund tjetë slave e Skënderbeu, nuk kam pritë në temë, dhe së të thotë asgjë. Në udaqë, markojshë me ga, kërë ishte zakonë, edhe asna të pronë pare me një tjë, i slave ose sërbe, po me sa duke slave nga polovë, vajsa, mund tjetë slave, edhe dhe së dëmë kërë dhe fundit, po është një ashtu, dhe s'ka të bëj fare, po ju them, nuk ka të bëj fare, po vetëm tutje, edhe babaj mund t'ishtë e slave, po e puna ma, emri tyre është lidur vetëm e Shqipërinë, s'ka asë një rëndësi, vetëm idiotët mund të mbajet pas për tezave. Ka qënë, e qënë Shmit, historian dhe Zirizirane, e qënë Ivan Kastrioti. Sëpse ka gjetur të ikon dokumentet, Turki, Ivan.
Iwani dhe Gjoni, Johannes. Tani, ti thua, se ne e morëm shumë në zemë nga tje gjithë, nuk është ki problem. Problemet dhe të thua, por zotri sër, ishte sër, po pika të rafta e të praktisit, zotri të gjante emri. Erdu të shrua me një atë dhe tjetër, ta zëmse, në kjo sërë. Ju jeni turburuar, jo ne.